Studentët e Universitetit Bujqësor do të angazhohen në kratë të fermerve për shpjegimin e skemave të mbështetjes, plotësimin e aplikimeve dhe shkrimin e projekteve për të përfituar nga financimet e qeveris dhe bashkimit e Europian. Në një takim me studentët në Universitetin Bujqësor kërë Ministri Rama soli në vëmendje patatet e mbetura stok në korqë që si pas ti janë rezultati mungesës së informimit për fermeret e zonës. Këj proces është një proces ku ne duhem të rrisim kapacitetin e dijes në këtë moment që ju themi i fermerve, ja ku i keni fondet, hajde meri. Nuk i marin dot nëse nuk din se si meren, sepse spari duhet të informohen në zonën e korqës ka i problemë ka mbi prodhim të patates, nuk ka trek. Qëfar duhet bëjt? Duhet të ndrojnë lojen. Duhet hegjë ndrojnë nga patatja, dhe duhet kalojnë të këpëmtaria, të këmodët. Kur ministri tha se struktura shtetërore e informimit nuk funksionon, dhe kjo është arsyja përse ka korkuar shkryrin e drejtorive të buqësis. Pra ndaj unë kam qënë dhe mbetem i paduruar që të shikoj të shkryen drejtorit e bujësis. Dhe të zëvënsohen nga struktura informimi reale. I pranishëm në takim, Ministri Niko Peleshi tha se bujësia është një minjerë që duhet përmirësuar dhe në këtë drejtim dhe të kontribuoj edhe bashkëpunimi mes qeverisë, studentve dhe sektorit privat.